Që po keni qef me po sa më shumë darsman, edhe pse shumicën e keni po, po për një me u do ke për bukur edhe ja vlen me po kështu taman ju komplet që e kem po na. Edhe pjesën e reagimeve kena me postu në TikTok. Jo, nuk më ka mejt mara kur gjo, ndarsëm se qaq shumë mirë jam ndje atë dit, të më thonë u konë taman darsma qysh e kom ndru. Beson bile që ka dal ma mirë se që e kom ndru. Është kanë darsëm e pastër, darsëm e marë që thojnë, darsëm e marë, edhe nashta i vetmi sen që më ka mejt marak është që kisha dosht me zgjat ma shumë, edhe nashta që personat e zemrës tem, njerëz të zemrës tem që s'kan mujt me ardh, janë kanë gurbet, për shembull kushërinat e mia, që ka hallës me ato që jam rritë, edhe për ato më ka mejt nashta marak ma shumë të kisha pas afër, qikat e migjës, e për ndryshe, heq kur gjo, u konë gjithë shka perfekt.